Dhe ku flejnë, këto ku flejnë, këta nuk e kryjnë nevojnë. Dolin e kryjnë nevojnë dhe vinë flejnë, këj kod dikon rrëth 600 kg. Afërsisht 200-250 gica i prodhojmë në mujë. Grupet bashkë të gicave, aty në bizotrojnë një bot shef i kupejës. Kanë qenë 4-5 gjëmën që kanë morë si model farm studlën. Jemi në fermën e vetme të derave në Kosovë, në Farm Stubla, pra në stubull të komunës së Vitis. Në cilin raport të gjindemi për moment? Tani gjindemi në raportin e lindjes, ku dosat lindin këto. Këto e një boks i lindjes, i cili është krevoki i lindjes, është inkubatori pusht. Krevoki është i projektuar në atë formë që mësë me pas mundësi për me undrydh gicat gjatë lindjes. Kjo ushimin e kote kuka, ujt e kote kuka, edhe ko koshtën që koshta është qështja ma mira që e thith lagështin, sepse gicat të sapolindër jënë shumë të ndjeshëm. Atëhere, e ko inkubatorin me temperaturë 36 gradë, që gjdo 3 ditë ka një gradë temperatura shkon ma poshtë, Në repart lindjes këto gicat në laktacion janë 28 ditë. Pas 28 ditë bëhet shkputja. Kur bëhet shkputja e gicave, e bëjmë klasifikimin. Na i gicë që janë ma i shëndetshëm, i bëjmë me ata të shëndetshmit. Ata që janë ma të dobët, i bëjmë bashkë. Sepse, është e natyrshme që ai që janë ma i fortë tenton me hongër ma shumë. Kështu që mi baras peshu në pesh, se i përket genetikës, genetikë na e këna morë në Austrinë Lenz, na, deri moshkull është durok, femë në landras, këto dyja ndërzejnë me zvete, që e opin efnishin, efnishin ndërzejnë me pjetren, që e bdica përmesh, në këtë kryqëzim genetikë, si pas Institutës Veterinës Berlinit, e kanë ordën për fundim që mishi ma i miri, ma i buti, ma pakin i ndërshëm, 10 vjetë që punoj me kitë punë, vazhdimisht jemë në kontakt me Institutin e Veterinës, edhe të Berlinit, edhe të Linësit. Bile para 10 ditëve kanë qenë 4-5 gjermon që kanë morë si model farm studlën, që kanë doktoru në Austri, në Gjermani, për mirëqenjën e kofshëve, qëfar mirëqenjën e kofshë akonë në Kosovë, që e kanë bëtu të disa broshura, që na në rajon pejtyne i mizgjith që Birqen Jakov që së nivelin matë lartë. Pas shkputjes e gicave, kur ti bojmë grupet bashkë të gicave, aty në bizotrojnë një bot shef i kopes. Për deri sa të bohët shef një i kopes, këta nga smunë me zvete. Nga smunë me zvete. Mirë po, për me ju neutralizu lëndimet, na ju presëm i bishtat, se nga cmon me zvete, ju presëm dhomë cëllët mujnë mu kafshu, a ju erun edhe sisat e dosës kur është në laktacion, kështu që tash këta kanë mëri nivelin e pajtu shmëris, edhe ju në bon kopeja e qetë. Tani jemi të pjesë e majmëris, ku këto janë dera për therje, kryzimi genetik që shifët, pjetreni është i larëm, doroki është i zi, nga e kuqja që është shërtemi diri tegër, landrosi është i bardë. Do të thëtë, dikush i ka go gjyshit, dikush i ka për nxo nanës, dikush stërgjyshit. Ta ne jemi në reportin e mbarsimit, këto gjitha dosa jënë borsa, që jënë të ndome në grupe, na e kemë sistemin në 21 ditë që çdo 21 ditë kemi lindje të gicave. Arsyeja pse është çdo 21 ditë, projektin e kanë bërë Gjermanët, Instituti Veterinës Berlinit, është ma i favorshëm edhe në aspekt ekonomik, për arsyeja se lindjet i ki çdo 21 ditë edhe ki kontinuitet të gicave. Afërsisht 200-250 gica i prodhojmë në mujë. Diçka që po e vrej është se nuk ka aromë, që shko zakonisht për ferma, pëse është kjo? Këto është
janë ventilatorë cilat në bazë të gabaritit të objektit edhe të kapacitetit të derave është projektuar në atë formë që mos ketë amanjak, sepse amanjaku ose aroma e jashitjes shkakton probleme në shëndetin edhe të derave. Pikrish për atë punë, Gjermant e kanë projektu një projekt bio, i cili i ka dritaret më hapa automatik, dhe kuflejnë, këto kuflejnë, këta nuk e kryjnë nevojin, e kanë pjesën tjetra i koridori që jo, dhe jënë zgarat, që jashitja del miniher jashtë. Aqë he jënë senzorat, cilë që ku është senzori aty, që e tregën aromën sa është decibela zhurma, sa është amanjaku, edhe ventilatorat punojnë si pas nevojës. A në tregën tash ku jemi? Tash jemi të harqat genetik, që ky harq është i trajnum me janë zirë materialin genetik, ku e ka pajisin këtu, e morë materialin genetik, na derrat nuk i lomë mu ndërzy në formë naturale. Për shumë arsye janë. Arsyeja kryesore është infekcioni. Ne e nxjerrim materialin genetik, ky derë i trajnum, e kontrollojmë në laborator, i ndojmë spermatozoidet sa i nevojitet një dose për ndërzem. Kjo dozë që e kam në dorë, i ka 2 miliard e 200 milion spermatozoide që mjafton për ndërzimin e një dere. Ndërsa, harqi këto që e kem para, kjo deri në 15 doza i prodhon. Vinë morin për farm fermer tjerë, doza, i kina trajnu që është inseminohet, ka edhe veterinar që ata e din veç, po edhe qytetarët e thjeshtë e një punë shumë e thjeshtë, po veç për kujdesi. Shesëm edhe material genetik, kështu që kjo është arsye pse nuk i lëm në aspekt natural. Ky i ka dikon rreth 600 kg pesh. Pse janë ka që qetë tagicat e veqin? Mirëqenja e kafshës, temperatura, ushqimi, për gjitha që folëm, këta nuk kanë asni fije stresi. Edhe rrinë qetë, so ka nevoj me thithë qumsht, thithin, edhe pushojnë ofër dosës. Kushtet ju kanë kryu që këta mësë me po stres. Stres. Edhe dosa rrë mirë, kjo është pse këta janë. Kalinë këta? Që dy ditë kalinë. Kryesisht ka paragjykime për pastërtinë e derave, po se janë pastër derat? Dere i kryu nga natyra. Kë nuk i rezistën temperaturave të larta. Dhe ajo që është nga natyra e ka mbrojtjen në lëkurë, i cili deri nuk pranën asë një thithje të bakterjeve nga lkura. Nëse është temperatura shumë e lartë, ky e kërkën freskin edhe shkën futët në bojt. Ndërsa këto temperatura është minimumi 19 gradë, maksimumi 24 gradë. Tash, këta, kër i kanë kushtet e mira, s'kanë pse e lypin boltën, dhe kuflejnë, këto kuflejnë, këta nuk e kryjnë nevojin, e kanë pjesën tjetra i koridori që jo, edhe jënë zgarat, që jashitja del miniher jashtë. Dolin e kryjnë nevojin edhe vinë flejnë, kjo është arsyja pse jënë kaqët posër, se i kanë kushtet e mirëqenjes të mira. Tashimi të restorante juj, Frank's House, në të regonit që sa kohë e keni hapë edhe si për shkëmpuna? Restoranin e kem hopë që ofër 3 viteve, arsye pse kem hopë restoranin është që na i kultivojmë derat, e kem thertorën, fabrikën, përpunimin, tjetë pjesë e degustimit të produktit cëllë na e kultivojmë. Është mundësi ma letë, edhe për qytetarin, edhe për konsumatorin vjenë e provënë, nëse është në regullë vazhdojnë me ble, edhe për familje. Arsye kryesore o kjo, restoranin e kina hopë bashkë me familje, punojmë familja e ngusht, edhe e gjërë, kuzhinjere e kemë bashortën, e cila punojnë bashkë me vojzën atje, në kuzhinë, arsyeja prapë për thamë është të bëhot degustimi i produktit, cilin na e kemë përkujdesin nga
materiali gjenetik dhe në pijatë.